E falenderojmë Zotin, krijuesin e gjithësisë, të gjithë botrave, vetëm atë adhurojmë dhe vetëm prej Tij ndihmë kërkojmë. Paqja, begatia e Zotit të lartësuar <coughs> qoft mbi Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, familjen e tij, shokët e tij dhe mbi gjithë ata besimtarë dhe besimtare që ndjekin rrugën e Zotit, rrugën e profetit të nderuar Muhamedit sallallahu alaihi wasallam deri në frymën e fundit, ditën e fundit të kësaj bote inshallahu teala. Shumë nderuar xhamat, të nderuar vëllezër dhe motra, është një kënaqësi e veçantë që ndodhemi këtu në këtë ditë xhumaje. Dhe dita e gjumat do të thot dita e bashkimit, dita për të mbledhur, konsultuar dhe këshilluar me njëri tjetrin, përfituar nga njëri tjetri. Një ditë që ne e dim shumë mirë, nuk i dihet sekondi, minuti, ora e pranimit të lutjeve tona. Por mbi gjitha kemi detyrimin për të kryer edhe detyrën themelore për të kryer faljen e xumas që neve na ka mbledhur këtu për të kryer një ibadet, një adhurim ndaj Allahut xhaleshanehu sepse këto janë borgje të cilat janë të ngarkuara tek njeriu. Zoti na ka krijuar neve njerëz, na ka bër krijesa të nderuara dhe të larta me mendje dhe logjik, që ne me vullnetin ton të lirë, të lirë, të pjesëshëm e adhurojmë Zotin apo nuk e adhurojmë Zotin, i besojmë ati apo nuk i besojmë. Kjo dunja është bota kalimtare, previzore e sprovës, e provimit. Askujt nuk i ka ngelur kjo bot, por gjëja më themelore dhe më rëndësishme për njëjën është që ti besoj Zotit dhe të adhuroj atë dhe të jetë faqe bardhë në dunja dhe në ahiret. Kjo i kërkohet njëjët, lumës ja i njëri që ka besuar Zotit Rahmanit, më shiruesit, më shirëbërsit, Zoti nuk na dvon neve pa drejtësi, nuk don të keqen e njerëzit. Allahu na ka sjellë në këtë botë që neve të udhhiqemi nëpërmjet drejtësisë, nëpërmjet bamirësisë, mirësisë, mirësis, mirësiellësisë, harmonisë, dashurisë dhe çdo virtyti shumë të rëndësishëm, çdo vlere shumë të rëndësishme që i takon një besimtari të mirëfillt, të mirë, një besimtari që beson në Zot. Mas pari ne jemi njerës Me gjithë njerëzit që janë në këtë planet që ne vejetojmë Jemi të detyruar me bindje këtë zoti Se këshu nga thotë zoti, këshu nga udhron pe i gameja le Që ne jemi njerëz respektus Muslimani është ai i cili nga dore e ti, gjuhë e ti Nuk vjen asë gjë e keqe, por janë të qetë Janë të siguruar i gjithë njerëzimi Të gjithë njerëzit, prej ati zvjen asë gjë e keqe Por dhe nuk vene asgjë gjë ke që arsyja është, sa aj i është dërzuar Zotit, dhe Zotit nuk urdhëron për të keqe, por ndalon dalon njërzit dhe i urdhëron ata që të largohen nga keqja. Po këshu edhe Muhamedi sallallahu aleyhi vësallem, është a i cili neve nga urdhëron dhe nga thot dhe ka jetua edhe vetë, ka qenë shembulor në gjithë segmentin e jetës të ti, në gjdove prim që a ka kryer dhe gjdo gjë që ka thonë, a i ka qenë shembulor, shembluj mëj përkryer për, për gjithë njërzimin dhe për besimtarët në veçanti. Tema e soqme ishte besimi dhe puna, besimi dhe primi, besimi aksioni jonë. Ne besojmë, sa e shiojmë besimin, sa e ndjejmë besimin. kur mbilë diçka në arë, në tokën tënde, dhe kur del bereqeti masit akorësh, atëhere kur ta hash, kur të fillosh duke shijuar e kupton se ç'është ai misri, ç'është diçka tjetër, ç'është buka, ç'është mjalti dhe çdo gjë që neve e kemi të lejuar për ta ngrënë në këtë botë, njeriu e kupton vlerën e saj. Edhe besimi kuptohet gjithmonë sa herë që robi i kryen adhurimet, sa herë që robi i falet Zotit, sa herë që njeriu i kthehet Zotit, i pendohet atij dhe e shion këtë knasi, këtë knasi të kësaj shumë të bukur, shumë të mirë, shumë të amël, shfrit dhënëse, këshilu e për të mirë, që njëriut t'i garantoj sigurin në këtë botë dhe ahiretin në botën e përteme me lejën e zotit të lartësuar. E ku që është a që shpreson, thot Allahu Gjelesha në hu, takimin e zotit të vetë, le të bëjë vepra të mira, E në adhurim, ndaj Zotit të ti, të mos përzije askënd, të mos ngatroj askënd, të mos adhuroj askënd tjetër, që fa doli krije se qofta jo, kush do qofta i, jo, që fa doli kompetence ose posti kjo ajo që të ketë një ju, ne njerëzit i respektojmë dhe i duam, por e drejta adhurimit të është vetëm e Zotit të lërcuar. Edhe pe gamme e Elisalam, dhe gjithë profetët e kaluar për para ti, kanë qenë njerëzit më të nderuar, ishin profet të Zotit. Dhe se Muhammed A.S. po këshu ishte, ata janë njërës, normal, si kur ne, por i dalon në diçka tjetë që ishin profet, në kanë sil në e me mesajin e Zotit, revelatën e Zotit, fjalët e Zotit, ajetet e Zotit, që në kanë ndryshuar mundjet tona me dituri, dhe zemrat tona me besim dhe me qëtësi. Kjo është Kurani, kjo është Muhammed A.S. a i cili, unë nga me dëtyrë nga anë e Zotit për të përcil mesajin e Kuranit, fjallën e Zotit të kënjërzit dhe gjenerat pas gjenerate në Muhammed në Aliselam gjithmonë edhe në namaze, kur themi salavat, kur jemi në shahadet, pra në rekat në dytë ose në të katërtin gjithmonë, themi bjenë salavat me pegamen sëllallahu aliveselam, sepse atë e dashti Zotit, Përnaj, edhe ne kër e ndjekim atë, kër i bindemi ati, do në dojë Allahu gjelesha Dhe një jetë tjetë të thotë, Men amile salihan, min dhekerin e unë wa hua mu'minun, felenuhi jenë në hu hajaten tajjibeten, wa lenëzjen në hum e gjëra bi ehsani, ma kanu ja'melun. Kush bën vej për të mirë, qoftë mashkull apo femër, e duke qenë besimtarë, ne do të japim ati një jetë të mirë në këtë botë, e në botën tjetër do të japim shpërblimin më të mirë për veprat e tyre që kanë kryer në këtë botë. Pega me, a.s. foshte që punët më të dashura, e habul la amali la Allahi edhe muha wa in kalle, punët më të dashura, më të mira ke zoti, janë atë punë të cilat janë të vazhdueshme pakë, por të sakta. Jo shumë e përlum, por një njëri që thot kam besuar me ata dhurime që kryen për i ka të vazhdueshme, është normal si ajo kur pikon, ama duke pikuar rjedh dhe është e vazhdueshme për ty dhe për jetën tënde, për besimin tëndë dhe për ahiretin tëndë. Dhe hadithi tjetër thosht e këshu, pra gjithmonë për besimtarin, Allahu e don një person i cili kryen një veprim, por kur e kryen atë, e kryen me devotshmëri, e kryen me perfektshmëri. Pra mundohet në maksimum për ta kryer atë në mënyrën më të mirë të mundshme. Dhe po kështu, një ajet tjetër i Zotit që neve nafton, që të jemi besimtarë dhe punë mirë, O ju që keni besuar dhe bëni punë të mira, thot Kurani. O ju që keni besuar dhe bëni punë të mira. Men amile salihën, kush ban punë të mira, felin nefsi hi, e ka për vetën e vetë. O men esë e, fe alejha, dhe kush ban një punë të keqe, e ka kundra vetës ti, gjdo njeri, gjdo besimtar dhe besimtare. O ma rabbuke, bi dhallamin lil abit. Dhe sa Allahu nuk është i pa drejt me njerëzit, me robri që ka kryuar, por njëriu gjithmonë është i padret me vetën e ti, kur aj i ujdiset dhe ndjek nefsin e ti, ndjek egoizmin e ti, ndjek gjërat që shetani e urdhërën për në rrugën e keqe, atëre i ka bërë padreci, vetëse vetës ti dhe asë tjetër. Besimtari që ushet me besim, dhe me veprime prej ati njeriu që kur e shef në sy, që kur e shef në fytyr, dhe kur flet, dhe kur komunikon, dhe kur ecën, dhe në gjdo mardhënjët të ti në jetën e kësaj bote, duke nisu nga bërthama familjare, nga familja, nga prindrit, nga fëmijët, nga bashkortja, nga farefisi dhe e gjithë qoqëria, prej ati njëri ju, vetë se ka shembol të jurë të përkryer. Sepse, vetë kurani në thotë neve për Muhammed a.s. Lëkat kane lëkum fi Rasulillahi Usvetun Hasene Ju kishit një shemull të mërkullushëm të këmë Muhammed A.S. Po qëfa shemullu ishte kjoj mërkullushëm? A i erdi me mesajin e Zotit dhe gjeti një shoqëri me një një totale që padresia ishte bërë drejtsi i një rancëa ishte bërë dituri dhe gjithë fenomenet negativet asaj shoqërie imoraliteti moraliteti ishte bërë moralë pra gjenat pozitive kishin zën vendet e gjërave negative dhe ato negative kishin zën vendin e atyre gjërave pozitive ai erdhi me urtësi ai erdhi me këshill të mirë ai erdhi me mëshirë si thotë edhe Kurani ve ma arsalnake illa rahmetan lil alamin o muhammed sallallahu alaihi wasallam ne stë kemi dërguar tjetër veç se mëshirë për tër njerëzimin për tër botrat sepse ata mjaftu shum janë në errësirë Mjaftu shumë janë në fenomenet negative, por Allahu është e i cili do t'i udhëzoj me lene ti që ti nëzjerës nga ato gjërat e kota dhe nga ersira në dritë, nga ignoranca në dituri, nga padritsia në dretësi dhe nga shdo gjë negative në diçka pozitive. Dhe këshu bëri, ajo shoqri që ishte aq e koklavitur dhe aq e qëthurur edhe një ko sa që edhe një mizë për dhe se nuk e mbysin ata. Për qëfar? Vetëm për hirtë të Zotit, se i këshim besuar Zotit, se Zotit nuk urdhëron gjërat kota, për urdhëzon drejtësi, ba mirësi, mirësi, shmange nga gjërat e kota, shmange nga imoraliteti, shmange nga gjitha gjërat e liga. Atëhere, ato sahabe të pega me ato shokët generat e ti, gjenerat pas gjenerate, e dhe në ditë të të neve që kemi Kur'anin në duart tona dhe mundohemi për ta lexuar atë dhe për ta kuptuar atë dhe hoxhallarët tan ku doan e kënd dhe në gjithë botën mundohen që besimtarve për t'ju dhënë diçka për jetën e tyre, për besimin e tyre, për në rrugën e Zotit, sepse kjo dunja është tepër kalimtare. Nuk i dihet se kur na vjen neve e xheli, kur na vjen vdekja, por vdekja na vjen me iman dhe me besim. Vdekja na vjen neve me mirësi, dhe jo në rrugë të keqe, rrugë të gabuar. Dhe ju edhe jo duke qenë të vrazhët dhe njerëz mendje mdhoj. Jo, por gjithmonë të përulur, respektues, të përulur ndaj Zotit, respektues ndaj Zotit, respektues ndaj njëjtëtit dhe të bindur ndaj pejgamberit Ali selam dhe të bindur nga çdo gjë e pozitive. Dhe kur e sheni diçka negative, gjithmonë me këshillën e mirë mundohesh për ta të tërhequr, për ta të larguar atë tjetrin, sepse ne nuk kemi fe e dhunës. Ne nuk jemi fe e detyrimit, ne jemi fe e natyrshmëris. Është një fe e natyrshmëris. I kemi besuar një diçka që njëu nëse don ta besojë e beson atë. Nëse nuk don, nuk e beson, sepse gjykimi i takon Allahut, kurse robi i takon me bëu punën e tij me mirësi dhe butësi dhe dashamirësi e tjera me radhë. Allahu nuk është i pa drejt me ne, por ne jemi me nefsin tonë. Pse? Sa herë që ne u nga nefsi, dhe mashtrohemi nga shejtani, na i zbukuron gjëra të këqija, i na i bën të mira, neve bëjmë punë të këqija dhe atëherë për se kemi bërë zullum vetes ton, për edhe të tjerëve ju kemi hyrë në hak. I kemi hyrë në hak edhe një feje shumë të kulluar, që është shumë feje e pastër, që gjithmonë ajo është të shmang nga e keqja aty dhe të urdhëron për në të mirë. Besimtari dhe besimtarja duhet ta mendojë këtë gjithmonë. Si ka mund raportet e mija me Zotin tim të lartësuar? Si shtha i nderuari në vazë, Zotin në shef në gjithë shka. A i din gjithë shka. Kur jemi me miqë, kur jemi me shokë, mundohemi dhe frenohemi ndo njëherë, mos me folur poshë për pjetë. i su kur jemi të respektushëm. Po për para Zotin, kur jemi vetëm bënë punë të këqia, ta di shonë njeri, ku do që tjesh, a i të vëzhgonë. Përënësishme është a i sinë që jetë me Zotin, Sa je, si je, dhe pse je? Ndo njëhet do i shtrosh pëtjes vetës. Tënde, pse kam ardhun në këtë botën? Qëfarënësie kam unë në këtë botë? Kam ardhë në mënyrë, jo vullnetare? Skam deshtë të vi, vipo, kam ardhur, dikush në kasil? Qëfar kërkohet prej meje? Dhe ku do vej? Ku do shkoj? Këto pëtje gjithmonë e ka një përgjigje. Në soli zotin e këtu, për të nësëpravuar. A jeni pun mirë apo pun keqë? A e dinë se në që do jemi? Por njëri u ka vullnetin e ti, nëse u dhichet drejt parimeve, vlerave, atëre e shpëton. Nëse nuk u dhichesh drejt aty e parime dhe vlerave, do të thot ke marrë rrugën e kundërt. Dy rrugë janë ato. O rruga e zotit, ose rruga e djallit. E lu zotin që ne e të nabëj për atyre njërzve të sinqertë në gjdove primë që ne kryem, në gjdo fjalë që ne themi, dhe çdo gjë tjetër që ne bëjmë. Fa man ya'mal mithqala dharratin khayran yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Çdo gjë që do të bëni sa grim sa atomi të qoftë ajo, shumë e vogël që nuk e shef edhe me mikroskop ndoshta, ajo do ta jo shofësh, do ta gjesh në botën e përtejme. Amma dhe një di të keqë nëse e bon, do të gjenshë nëse nuk e penduar në këtë botë dhe Allahus të ka falur sepse jemi në mëshirën e Zotit të lartësuar. Një prej cilësive të njerëzve të ndershëm dhe fisnik dhe besimtarëve që duhet të mëqen është për njerëzve të mençur, ata vrapojnë, nxitojnë drejt punëve të mira dhe e ndërtojnë dunjanë e tyre në hajër dhe në mirësi, por ama kur nuk harrojnë se do vdesin një ditë. Punojnë si kur s'kanë me vdekur asë një herë, por gjithmonë me besimin që unë do vdes edhe tani, në çdo moment. Dhe pastaj është ajeti ku anohet që neve na udhëheq o besimtar, që të kemi shpresë. O ftegi fi ma ataka Allah ad-dal akhira wa la tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allah ilayka wa la tabghi al-fasada fi al-ard in Allah yuhib la yuhibbu al-mufsidin dhe me atë që të ka dhënë Allahu kërko ta fitosh këtë botë. Kërko të fitosh botën tjetër. E mos e lë mangut atë që të takon nga kjo botë dhe bën mirë ashtu siç të ka bërë Allahu ty, e mos bën të këqija, trazia në tokë, sa Allahu nuk i do çorientuesit, çrregulluesit, njerëzit që, që, që bëjnë trazira në këtë planet që neve jetojmë. Pra e kemi të ndaluar. Por thotë mos e harro as ahiretin dhe as këtë botë. Puno, gjallëro me besim dhe me forcë dhe inshallah në botën e përtejme do të arrish atë që Zoti do të na caktojë ne. Zoti pejgamberi sallallahu alajhi wasallam thonë në hadith, Allahu nuk shef trupat tuaj, fizikun tuaj, as pamjet tuaja, as aparencën tuaj, pra i shef gjithmonë zemrat tuaja dhe veprimet tuaja. Si kemi veprimet, zemrat ne, me njetë, Wa kul ya'malu fa amalakum wa rasuluhu wal mu'minun wal mu'minun wa, wa saturadun ila alim al ghaib wa al bima kuntum ta'malun. Veproni, bëni punë të mira, sepse punët tuaja vlerësohen nga Allahu. I shef Zoti do të na vlerësojë ne ai nga, nga pejgamberi alayhis Do të kënaqet pejgamberi alayhis salam kur e ndjekim në atë ashtu si duhet. Jo e ndjekim vetëm me llafe, por me veprime të drejta dhe të sakta si pas veprimeve dhe frimës së fes, jo si pas frimës syme tiksit ose të tipsilonit, por si pas islamit, si pas kuranit, si pas sunetit, unë mund të them suneti, por unë mund bëj një veprim kundra sunetit, po zë thot që suneti, pëse bëj një pun të keqë, suneti është ashtë shumë. Nëse bëj një pun të keqë dhe kurani urdhërën këshu, ja, a i veprim është i imi, dhe nuk duhet të lidhim me askën tjetër, a i veprim është individual, dhe nuk është përgjithsues, Ate e mos më mërë shembul, kërë unë bëni një diçka të keqe. Ama, kërë unë themë, po ndjek Muhammed në a.s. Dhe me të vërtet e ndjekë, atëhere edhe në syrën ati besimtari, në syrën ati njëju, Zotë i leshon diçka dhe e kuptan, sa në gjë e mirë, Zotë në ka dhanë sy, mëndje dhe dëgjim, dhe gjithë tjetër, për me e kuptu të mirë, e mira kuptohet. Sa do që unë ta servirë ty, këshu a shu, e mira kuptohet. E mira është në syrin e njerëzve e mirë gjithmonë dhe e keq apo ashtu. Pra ne Allahu sheh veprimet tona, zemrat tona e kemi të shëndosha pra me besim. Besimi është forcë, është dritë. Pra dritë, për dritë e ka frikë dikush ja. Kjo fe është dritë. Drita të ndriçon mendjen dhe zemrën, të bën njeriu të arrijë njerëzoren, si që ishin në kone profetit, dhe në kone profetve të kaluar që ishin njërë zullum qarë pa drejt, se nuk e doni në drejtsin. Ajë që nuk e doni, atëhere e gjenë atë të që kërkon. Dhe po në këtë mënyrë, në lidhje me punën pra pegamea e selam duke përfunduar që mësë gjatë me dhe unë, por në e boni halasë në do shane nga që vim e dhe rallë, dhe vim kësho ju kërkojnë desë edhe për këtë. Pra gjithmonë pegamea selam neve në inkurajonë, ndaj punës, ndaj veprave të mia dhe gjithçka. Thuhet që pejgamberi sallallahu alajhi wasallam e admironte dorën e atij njeriu i cili kishte gjurmë pune. Pra ajo dorë njeriu e cila kishte gjurmë pune. Pra ishte lodhur duke punuar. Tani kur punon për familjen tënde të, dhe gjithçka ti të jeni në punë në rrugën e Zotit se e ke nisur me bismillah, me emrin e Zotit jep dhe merr. Kur jep dhe merr, atë e çdo veprim i jote nuk është vetëm namazi që është tyll. Përkthehet, shndrohet në ibadet. Përkthehet në sevap, do të thotë. Dhe e putha dorë e cila kishte gjurmë, pune dhe fisnike dhe punë të vazhdueshme. Dhe thoshte kështu, pejgamberi selam, tilke yedun yuhibbuha Allahu wa rasuluh, Kjo është dorë që e donë Zoti dhe e donë pejgameri sallallahu alai sallam i dërguar i ti, në lidhje me punën. Dhe një dit, ku ishte me shokot e ti, pejgameri sallallahu alai sallam, i tha në shokot e ti, një person, po një x person punon shumë kë, pra punon me djersën e ti dhe gjithka tjetër, pra rëgjulen, jeshte hi dufi ameli hi dhe kalu lehu, pra është njëri shumë punëtor, shumë i zërë shumë, i vullnet shumë dhe i punës, Dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam shprehet në këtë mënyrë. Nëse puna e ti, nëse përpjekja e ti, nëse vullneti i ti është në rrugën e Zotit, është në rrugën e Zotit, thot a e dini se çfarë do ketë ai? Ju kthy e selam. Pra është në rrugën e Zotit, la kad rad dalem bi qouli hadha ar-rajul in kana ijtihaduhu fi amali min ajlin an yakuffa an haramin fa huwa fi sabilillah. Nëse puna e ti, ka qenë gjithmonë në rrugën e Zotit, për të larguar veten e tij dhe të tjerët nga puna tek xhia, ai është në rrugën e Zotit. Dhe edyta, ejli, e dyta, wa in kana min ajli auladihi as-sigar fa huwa fi sabilillah. Në sa i ka fëmijët e, e vegjël, punon për familjen e tij, por është në rrugën e Zotit, ai është në rrugën e Zotit. Pra punon, se gjithë do punojmë ne, punon me djerës, me halal, jashtë haramit, jashtë ndaluarës dhe gjithçka dhe pejgamberi pra e lavdron punën e njerëzit kur ai ka besim në çdo segment të jetës së tij. Nuk është vetëm në anën e fesë. Mund të jesh doktor, mund të jesh gjykatës, mund të jesh diçka tjetër, punëtor i thjesht, mund të jesh infermier e tjera me radhë, por ama kur punon me sinqeritet, atëherë qof doktori nuk e neglizhon punën e tij, qof punëtori nuk e neglizhon punën e tij, sepse i frikët Zotit se është ushqyer me besim. Edhe në këtë mënyrë vazhdon pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, dhe nëse ai njeriu thot punon dhe ka prindit e vet, të mëshuar në shtëpinë e tij, edhe ajo është në rrugën e Zotit. Pra i gjendën prindërit e tij të mëshuar në moshë të thyer, edhe ajo është në rrugën e Zotit. Pra puna në Islam është tepër e lavdruar nga ana e Zotit dhe nga ana e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, të nderuar vlezër edhe një herë e lutë Zotin e lartësuar të na bëjë ne për ato njerëzve që të jemi punë mirë, punë drejt. Na pranoj punën tonë. Zotë i lartësuar, mos në lëshon neve as një herë, kokëm kokë me nefsin tonë, me egoizmin tonë, me sildjet tonë atë këqia që të bijen prej atyre, në largon neve prej këtyre gjërave. Zotë i lartësuar, siq në kendriquar mundjet tona me kuran dhe zemrat tona me besim, në imat të shëndosha gjithmonë dhe në frimën e fund të kësaj botën. O Zotë i lartësuar, në bëj prej atyre besimtarëve dhe besimtareve, muslimanëve dhe muslimaneve, pacedashës, harmonik, të mirësjelëshëm shë, duke njësur nga bërthama familjare e dhejë në shoqëri dhe dhejë në tërsin e njerëzve. Zoni lartësuar nga bëj për aty e njerëzve pishtarë që gjithmonë themi fjallën e bukur dhe bëjmë veprën e mirë. Zoni lartësuar mos nga bëj neve as njëherë që flasim ndryshe dhe veprëm ndryshe, jemi në kundërvënje me vetën ton, me mendimet tona dhe me besimin ton. O Zot, ti e falës e don faljen. Ne s'kemi adhurus tjetër për veçteje, nëse ti nuk na fal, kush na fal neve? Ne jemi gabimtar. Na fal neve për nder të kësaj dite të gjumaj që jemi mbledhur për të lutur ty o jo Allah, që ndoshta aty është e lutja që ti e ke fshehur për ta pranuar ato gjitha hallet që ne kemi. Zotin i një lërcuar, lësho qetësinë në zemrat tona, mendje prehtësin në mendjet tona, bashkimin në mesin ton dhe kaloj gjithë ato brenga, ato vështërsi, ato gjëra që njerëzit përjetojnë musliman dhe të ndryshëm, ato bela largoj prej nesh, se vetëm ti je që i largon. O Zoti i lartësuar, mos na leve ne kok në kok me shetanin me djallin e markuar. O Zot, na bëj neve të mirësjellshëm, respektues ndaj nënës dhe babait ndaj vlezeve dhe motrave, ndaj bashorteve dhe fmive tanë dhe ata të janë respektuës dhe me besim dhe me iman. Zotu një lartësuar, mos në bëjnë e prej atyre njëzve keqëbërës, dhe të fliqim dhe të injërojmë fenë tonë, s'kur feja jonë është aqe lartë, njëri është të tërgjë dhe feja është të tërgjë. O Zotë, ti e i lartë më dhërishëm, më shiruës, më shirëbërës, edhe njëhena tona, më tona, prano gjumanë tonë dhe gjithka tjetër, ألا إن أحسن الكلام وأبلغ النظام كلام الله الملك العزيز العلام كما قال الله تبارك وتعالى في الكلام وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم